Kryetaria e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Lefteri Leshi gjatë një trojeze me temë zgjidhja mos marrëveshjeve zgjedhore tha se mungesa e antarëve të opozitës në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve nuk e pengon as pak punën e këtij institucioni. Sipas Leshit, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe në këto kushte që është do të administrojë procesin zgjedhor, ndërsa kryetari i Gjykatës Apelit tha se antarët e kolegjit zgjedhor do të jenë të paanshëm në vendimet e tyre. Për një periudhë kohore të shkurtër, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve po funksionon jo me kuorumin e plotë saj. Fakt që do t'iventohet sigurisht në raportet e bashkuese, por kjo nuk u bën shkak të mjaftueshëm për të cënuar punën tonë bazuar mbi parimet e pansisë dhe frymës ligjit. Do të bëj apel për të gjithë aktorët e fushës për kontribute pozitive të tyre në procesin zgjedhor, veçanërisht për forcat politike për të demonstruar aktivisht vullnetin për të cilën shprehen se e kanë, duke qenë të mbitur në aksiomën se suksesi i procesit zgjedhor është rezultat i kontributit të përbashkët pozitiv të të gjithëve. Nëse pavarësia e gjyqësorit përbën kusht themelor për ekzistencën e shtetit dhe së drejtës, zgjedhjet e lira të ndershme përbën kushtin themelor për funksionimin e demokracisë, pa të cilin nuk mund të garantohen as ndarja dhe balancimi pushteteve dhe as shtetit së drejtës. Antarët e kolegjit zgjedhor, që ushtrojnë funksionet e veta pranë Gjykatës Apelit Tiranë, kanë detyrën madhore që në shqyrtimin e mosmarrëveshjeve zgjedhore të garantojnë se vullneti i zgjedhjeve ushtruan nëpërmjet votës të mos deformohet dhe të mos manipulohet. Një tjetër pohim i Leshit ishte fakti se problemet me zgjedhjet nisin pas ditës së votimit, shka sipas saj kërkohet vullneti dhe bashkëpunimi të gjithëve për të patur një proces të suksesshëm zgjedhor.